Meqenëse ti nuk je nominuar për lagje krevati, nuk ke marrë asnjë penalizim. Hype mbi kullum. Tani më zgjove një ide tjetër. Dole nga shtëpia, dy. Tani më zgjove një ide tjetër. Edhe, po ashtu, po dhe fyrje të rënda, bro. Tre gjëra të ndryshme. Po ti mos u merr me Tre gjëra. Me çka je tu e krahasu me lagjet krevatit? Po do ta lag dhe unë ty dhe ti më jeke jek. Po do ta lag dhe unë ty dhe më jeke jek. Di që tu mundu. Po i ki pas tri gjona të mëdhaja, bro, ti. Do të ta lag që tani krevatin? Birë, hej, birë, alkohol, atë që mund me u qorru. Do birë në krevat. Mund me u qorru për birës. Do birë në krevat. Mund me u qorru për birës në kokë. Do birë në krevat. Po, a di çfarë gjesti ki Në sy është ajo kur qorrohet, jo në kokë. Pastaj e kishte në qafë. Ej, birë në kokë, a di çfarë gjesti është ty, kur të derdhet ty birë në kokë. Birën në kokë me një lagje të krevatit. Kur të derdhet ty birë në kokë me një lagje të krevatit i të krahasu, që mund të më qorru njeriu. Ej, çfarë krahasimi është këtu, po të mora unë dënimin fare. E mora unë dënimin. Plus, dënimi ishte i përfshi me që hype mbi kulum. E mora unë dënimin. Dy gjona të mëdha, ej, ke dalë prej shtëpisë. Ke dalë nga shtëpia, ej, a çfarë dënimi merr me këto? Nuk dola nga shtëpia. Këtu isha në shtëpi. Dole nga shtëpia, hype mbi kulum, u bë big, u bë. Isha dhe jam fjalë banale. Isha dhe jam këtu. Fjalë banale të thua. Isha në shtëpi dhe jam këtu. Tre gjëra të ndryshme. Kanë thënë njerëz të tjerë fjalë banale shumë më të rënda dhe fjalë banale nga Kristi s'kam dëgjuar. Tre gjëra të ndryshme i ki bë që e ke marrë atë dënim. Je tu e krahasu tash me një gjë që ta kam lag krevatin, që e ke bë vetë i pari. E ke bërë vetë i pari. Ti ndihesh i pakompletuar në dënimin tim. Kur nuk je dënuar për atë gjë. Se nuk është dënuar për veprimin që ta kam ndaj teje. Po ti je dënuar. Ti nuk je dënuar kurrë. Je dënuar ti për atë gjë. Je dënuar prap. Dyt. Po do të lag prap krevatin, meqenëse ti nuk je dënuar. Po nuk guxon. Me birë kësaj here. Nuk guxon. E ta shikojmë. Hajde, testoj. Çfarë do bësh? Nuk guxon. Çfarë do bësh? Nuk guxon. Guxoj. Nuk guxon. Do ta lag prapë, se ti nuk u dënove. Unë s'jam dënuar për atë, i bie që është një gjë që nuk dënohet. Nuk u dënove ti, s'do dënohem as unë. Ditën e mirë, ditën e mirë. Unë jam dënuar për gjitha gjërat. Unë jam dënuar për gjitha gjërat. Apo ankuna unë? Apo ankuna? Unë mbylla atë punë. Me kë ke qenë edhe shumë? Apo Unë mbylla atë punë, u dënova dhe doli i tjetër. A jem tu anku unë? Ti je tu anku? Unë jo. Unë e bëra. Ti je tu anku? Na kërkur si na tu anku? U kry ai muhabet, o Kristi. Po ti po ankohesh tash, mo, që unë jam brenda. Ti po ankohesh. Je. Ti po ankohesh tash. Ti po ndihesh i pasigurt. Una? Po, a ke frikë nga mua? Përkundrazi, kurrë më i sigurt s'kam qenë. Kurrë më i sigurt jetën tem nuk kam qenë, o Kristi. Ke frikë nga mua? Ë? Apo të dojsh tash kjo e frikës? Kurrë më i sigurt s'kam qenë. Kurrë, hiç, kurrë. Mirë, do të lag krevatin me birrë ta shikojmë ku do përfundosh. Çfarë do bësh? Lage. Ta shikojmë çfarë do bësh. Lage, hajde. Po të lag kur dua unë. Nuk guxon. Nuk e ke guximin. Ke çto i ke bë, guximin nuk e ke te unë, te krejt më shumë mos guxon. Do të lag me birrë ty. Hajde lage. Unë i qëndroj fjalës. Okej. Lage. Okej. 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 Ne shikojmë do flesh sot apo jo? Hm? Shikojmë do, jo vetëm nga një krah, po nga dyja krahët. Lage. Një gjë që ti ke bërë. Lage. Okej. Unë s'an konë. Lage. Një, dy. Unë nuk ankohna veç. Për një prekje në faqes, po ankohesh për krevatin ti. Unë s'kam u ankua, po do me di që të thënë. Pse nuk ankohesh? Pse nuk ankohesh? Se ke frikë. Është pjesë e lojës. Është pjesë e lojës. Ke frikë. Është pjesë e lojës. A di që në Big Brother ti? Se unë bëj një gjë. E kanë mush një tenxhere, një tenxhere me ujë dhe ja ka bon krevat. A dy si pasi kqyr Big Brother të Jo, nuk e kam kqyr. Ë, Niko para do ditë tha që i kam kqyr.